Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ishte njëri i madh. Andaj nuk pritante që edhe me fëmijët në rrugë të lëste nga një herë. Madje edhe atyre u bënte dertin, krahas burrave dhe grave. Një herë ndodhi që një fëmijët i kishte ngordhur një shpend, një zog që kishte luajtur me të. Edhe këtë ngushllante, e pyeste çfarë ndodhi, e pse ngordhi, shikoj krahas shumë punëve dhe ngarkesa që kishte, i dilte kohë që edhe me fëmijët që nuk ishin të tij, të luante me ta, të ngushllante, të afronte, të dëshmonte një lloj dashurie dhe afërsie që kishte me të gjithë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Unë dua nga gjithë kjo shumë është një trashëgimi shumë e pasur dhe e bujshme. E kësaj jete dua që të shkpos një rast. Ta marrësh një rast është sikurse do të thotë ta futësh një gjilpër në deti dhe ta nxjerrësh një pikë ujë nga deti. Nga raste shumëta që kanë ndodhur në jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë, po ky rast është nga raste shumëta të nderuar që dëshmon një lloj afërsie dhe dashurie dhe një lloj jete me të vërtetë modeste por të lumtur që e kishte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me shokët e tij. Normalisht jo të gjithë ashabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam patën rastin që të shpërngulen në njëjtën kohë. Shpërnguleshin kohë pas kohe. I fundin nga ata që ishin në Mekë u shpërngul pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nga ata që kishin mundësi të shpërnguleshin. Por mbetën disa njerëz që nuk patën mundësi menje të shpërngulen, për arsye të caktuara të sigurisë familjare, personale e kështu me radhë. Por ata shpërnguleshin kohë pas kohe, apo në periudha të caktuara kohore shkonin tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ashabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të nderuar vëllezër e kishin më të dashur qëndrimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të mësuarit para tij, shikuarit në fytyrën e tij të ndritur dhe të bekuar. Këtë e kishin më të dashur se çdo gjë në jetën e tyre. Andaj shumë nga ashabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam emigruan, u shpërngulën në Medinë duke braktisur tërë pasurinë e tyre në Mekë, nga se nuk patën mundësi me e marrë me vete, për shkak se Kurajsht e Mekës kishin vendosur me të vërtetë një kontroll dhe vëzhgim të madh që nuk mund t'i shpëtonte askush. Një nga ata që u shpërngul së bashku me dy shokë është Miqdad ibn al-Aswad radhiyallahu anhu. Miqdadi ishte nga shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. U shpërngul në Medinë dhe nuk pat mundësi të merr nga pasuria asgjë. Shkoi sikur thot popullin me dur në xhepa. Asgjë nuk kishte me vete. Dhe padyshim se kjo është një problem. Veçanërisht Medina ishte ngarkuar me muhaxhir nga Medine, nga Mekë, dhe ishte bërë një ngarkesë për banorët e Medinës. Nuk mund ta përballonin dot. Andaj për shumë nga shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam vendbanimi i vetëm ishte xhamia. Nga se xhamia në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam nuk ishte vetëm për mu fal. Aty njerëz mësonin Kur'an, të tjerë pendueshin, disa edhe kishin shtëpi, kishin shtëpi tjera, apo e kishin shndruar në shtëpi xhamin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Por çfarë bënin për ushqimin? Miqdad ibn al-Aswad kërkon nga disa prej ashabëve të pejgamberit ta ushqejnë, por ju gjithmonë kishin mundësi t'i ofrojnë dreka dhe darka. Dhe u lodhën se kërkuari, thanë, po kërkojmë nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Ata fillimisht nuk dënin me ngarku pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Mirë, po nuk gjetën rrugdalje, tentuan vetë nuk ja dalën. Shkojmë tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ata e kishin çu thashë fillim edhe për bukë, edhe për ujë, edhe për gjumë, edhe për lodhje, për smuje. Për gjithçka e kishin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Për gjithçka. Që ata nuk kanë faj ashab që shumë janë mërzit kur u dek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ka se kanë hubni për krahje, një mur që mbështeteshin te një prind, një çka du thuaj që e kishin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Shkoi Miqdadi tha, o dërguari i Allahut, wallahi syt kanë nis me mlshu s'po shoh pi uni apo. Edhe vesh më kanë shu pi uni. Atë që jam i uritur, as nuk po ni, as nuk po shoh. Zbashku me dy shokët e tij aty. Shikoni ashabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ai në Mekë ishte i pasur, ai në Mekë kishte më hungër. Por jam me hungër mirë në Mekë, jam me pa pejgamberin në Medinë, njonën. I lanë të gjitha
përqendru për të mësuar fen para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Shiko subhanallah, deri në cilën shkallë i kishte kapluar uria, thot Miqdad ibn al-Aswad, veshi nuk punonte më, asyri nuk punonte më nga uria e madhe. Shkuam tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk i refuzoi atë. Asaj nuk është diçka të madhe, por i mori me vete. Në atë kohë, kur Miqdad i kërkon të ushqim nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kishin qelluar tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam 3 copa dhi. Ja kishte do të lënë dikush, edhe që nuk i zgjasnin shumë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mirë, po ja kishte qelluar në atë kohë dhe tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do i mjelim këto dhi çdo natë, apo edhe ndajmë qumshtin së bashku. Pina qumsht edhe ngopemi atë. Me qumsht. Me qumsht të dhis. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam rrinte deri vonë me shokët e tij. Kthehej vonë te shtëpia. Për shkak se kishte angazhime të shumta, mësoja atë, udhzoja këtë, ndihmoi këtij, kishte punë të shtetit, kthehej vonë te shtëpia. Miqdadi e milte 30, apo e mbushte gotat me qumsht, pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i alinte qumshtin afër xhamisë. Dorso këta 3 pinin qumsht, binin me flajt atë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kthehej vonë natën dhe thot Miqdadi ibte selam sa me një zë apo që nuk zgjohet i fjeturi e nuk mbetet pa ndëgjuar i zgjuari. Ç'është jep të selam? Qet, nëse dikush është i zgjuar, i kthen të selam. Nëse janë fjetur, nuk ja prishte gjumin askujt me selamin e tij. Kështu ishte i kujdesshëm Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Vinte i lodhur nga puna, nga angazhimet dhe gjëja e parë që e bënte para se të futej në shtëpi, thot Miqdadi shkonte në xhami, nga se kishte xhamin e ngjitur për shtëpinë e tij. I falte 2 rekate, e merrte qumshtin bismillah, pinte qumshtin, pastaj shkonte në shtëpinë e tij. Thot Miqdadi vazhduan këto disa ditë, derisa një ditë do thot ndodhi e njëjta. I përgatitëm qumshtin, 2 shokët e mi e pinën qumshtin, edhe unë e pina, por atë isha diçka i uritur jashtë mase. Nuk më duhet një gotë qumsht. Edhe ata 2 shokët e mi i nxoni gjumin. Mo vazhdim shok e mëna më api qumshtin pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tash jam marrë s'ban më api tomnin pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe ajo është unë. Po më vëkë shejtani thotë që hajt sa i shet keq pa hungër, ka hungër dikun. Apo edhe do isha më ngrit ulesha. Jo, çish me pihis në pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Thot derisa ma mujti kojta, apo ma mujti epshi, edhe mora e pina qumshtin. Pas e pina qumshtin, i rash pishmoni. Edhe shejtani i tha, qysha ke pi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam qumshtin, e ke lënë Muhamedit pa qumsht. Kështu e ka shejtani. Njerë ta josh të keqen, apo derisa të bjen të. Kur bjen të, tani të bën pishmon. E pse e bone, e tash kime pa, tash kime je keq, çështu është puna ti. Tha edhe, e këm pas një qebe, që kur i mbuleja kokën, më zbulueshin këmbët. Sa qebet, tamam s'ka pas. Edhe kur i mbuleja këmbët, më zbuloj koka. Se ka dhënë më përcjell me këtë qebën, mos më pa pejgamberin kur vjen aftë. Ka flajt kë. Tha dhe mbulova kokën, por shikoja nga një vrime mbulesës. Erdh pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shikoni këtë njerëz të madh, vëllezër ndërruar. Këtë burr të madh. Erdh pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nga puna e tij e zakonshme, nga lodhja, nga angazhimi me njerëz, puna me njerëz ose lodhshme, ka lloj-lloj njeri, lloj-lloj mendimi, lloj-lloj adeti, të gjithë dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u bën të zgjidhje atë. Dhe asnjë nuk bezdisej. Sikur na bezdisemi, na lodhe, aty opeta që 100 herë ti po lyp, ja kështu kur nuk bezdisej pejgamberi. I kishte mundësi më ndihmu mirë, nuk kishte mundësi më ndihmu skuqe nga keqardhja, pse s'ka mundësi më ndihmu, por s'kishte mundësi më ndihmu atë. Dhe pejgamberi sa i fal 2 rekate dhe zakonisht shkoi te gota kur e pas brast. Atër i çoi duart ka qielli atë. Kur i ka çuar duart ka qielli, Miqdadi tha marova. Tash bën dua Allahu e vrap, kush ma kapitomnin, edhe unë shkoj. Se nëse pejgamberi sa bën dua kundër meje, unë e marraj. Normalisht duaja e pejgamberit kundër dikujt është shkatërrim. Por a bën dua pejgamberi kundër dikujt për një gotë bardhak, për një qumsht, për një gotë qumshta? Jo, Allah është më i madh ndëruar apo. Ai nuk hakmirej kur për vetën e tij atë.
kur. I ngriti durë dhe tha, Allahume at'im men at'amani waski men sakani. Tha Allahi jam, ati që më jep me hongër, jepi ti me hongër. E ati që më jep me pi, jepi ti me pi. Kur e ndëgjej këtë dua Mikdadi, apo, tha e unë këmë donë me hongër, vallazër. Sa i kujteke që duaja këmë kundër ti, po të është i dur një shansë me fitu për një duajet madhe. Edhe vendosi me e therë njënën për dhive, apëtën. Ja kom pi tomlin, pja këthetash me mish. Dhe të hanë mish pejgamberi s.a.s. Kur ka shku të gdhit njërën nga ato më të majmet me e therë, e ka gjitë e tyre ishin fry, do të tëtë me qumsht. Dhe kjo ishte absurde, se vetë sa i ka mjel. Apo? Por i kështë mbushur Allahu Gjallë Gjellali uaftë. Ishin mbushur me qumsht. Kër i pa me qumsht mbusha Mikdadi, i tha, nuk ja vlen me i therë. Atëre e mund një tazë të madhë të familjes e pejgamberi s.a.s. Edhe e mbushi, thot Mikdadi, e mbusha me qumsht deri sa shkuma filloj me dali jashta enes atëm. Thot, ja qova pejgamberi s.a.s. me pi, e më tha, e kjo? Tha, peja Rasulullah. S'pa i të regon njëre. Pini pejgamberi s.a.s. Tha, më dha mu, tha, peti. Ja, tha, peti ja Rasulullah, pe. Tha, shkjo pa të regon bujar. S'pa piju, në veç të pe. Tha, peja Rasulullah. Dhe sa pini pejgamberi s.a.s. Në ngop, normalisht, nuk pa të mundësi mo. Tha, peti. Tha, pini adhën pejsaj. Dhe kur pina, orëzovën tokë nga të qeshurit, apëm. Oran tokë të kesh. Kër e ka pa përërësën të kesh, ka thonë se Mikdadi se ka pa sef të kësi hile që ka bëftën. Ka qeni njërë me pejgamberë me kësi lej veprimesh. Edhe i ka thonë, ihda se u ati këja Mikdad, a e radhës qenë ka tjetëra Mikdada, a peta, ke bëti qka? Atëre, i ka të regu Mikdadi se qëfar ka ndodhë, dhe i ka thënë se, oj dërguar e Allahot, kër i ke që durët, komendohë se, po kër e ndëgjohë duan, e fitova të miren, apo se pejgamberi tha, o Zot, kush më jep, mu jep ti atij, e që ky i dha pejgamberit çosh me pi, e i fitoi të dyat, edhe duan, edhe gotën tepër që e ka pi atij atë. Pejgamberi sa son tha, tek shumë ditë, i kishun qenë ata dy me pi. Ata dy ngrohet metën, ata veç me i ka bardakën met. I ka dhënë pejgamberi sa. Mikdadi ka thonë, mas i pinë teja Rasulullah dhe ngope, edhe në mas teje, se kom gale mu kush pini mas neve atë. Qështu kanë qenë të afër me pejgamberin s.a.s. Apo shikoni çfarë afërsie. Shikoni çfarë sjellje. Nështë kjo duket e thjesht, apo mirë po cili njeri i madh, qoftë burrshtetas, qoftë çka do qoftë, apo kësi afërsie ka me njerëz që sillet, ka që është i afërt, ka që është lehtë marrit tek ai, pa mbrojtje, pa sken, vjen natën, flet me te, pa protokoll, pa asgjë, i thjesht. Kush? Njeri më i dashur i Allahut. Njëri më i madh në histori që ka shkel fytyrën e tokës.